kanë agrivuar ngjarjet në një mënyrë pak të janë rrëzuar, janë rrëzuar gjitha parashikimet për shkak se ka një çmenduri totale të mazhorancës, saqë arrin të çojë deputet në burg për asgjë. Doan kemi folur radhën e kaluar për mbajtjen peng të Berishës, për arrestimin e Berishës, arrestin e shtëpisë Berishës, pa fakte, pa asnjë provë, nësa rasti Saljanit është çmenduri absolute. Jemi në kushtet ngjashme me ato të zotit Berisha, apo këtu kemi bënë me diçka akoma më të madhe, ashtu si që gjykoni ju? Në qovë se, për shemë, ka një objekt, që do në klubi Partizani, të ashtë s'ka objekt fare, kjo që po flasim ne, unë sa po të dalë nga studio e juj, për ato gjera që do të them, mund të arrestohem, mund të shkojnë në burg, sepse kështu është vendosë regullë, kështu është statu quoja e mazhorancës. Hakmarrje, urdhër të verbër për arrestimin e çdo njeri që cenon sa do pak interesin e njerëzve të mazhorancës. Rasti i Saljanit është flagrant, për shkak se është një hakmarrje e verbër e Xhafës dhe Ramës, çiftit Rama Xhafa, për atë që a i tha që vllai i Fatmir Xhafës, i ministrit brendshëm, është kriminel, është njëri që merret me trafikun e drogës. Dhe a i merre. Dhe kjo është, a i shkoj në burg, të më thanë Gerona, si e ka emrin, shkoj në burg, u dërzua, i vllai e dërzoj, të më thanë në një ligësi të pashoqe, vllai e dërzoj për shkak të karrikës vetë, dhe hakmarja e verbër e të vëlezërve Xhafa dhe e vëlezërve Rama e qoj në burg një deputet i cili thjesht deklaroj që kemi të bëjmë me një vëllajnë një krimineli, kemi të bëjmë me ministrin e ka vëllajnë kriminel, ministrin e ka vëllajnë shizdroge, kaq. Pra, jemi në një avancim të fakteve të të mërshme. Me vjenë dërmenë dhe më dhanë një thënje e Einsteinit, të cilin përshkak të teorisë relativitetit e dua shumë, kur thëtë kur nuk përputhen faktet me realitetin, atërë duhet të ndryshosh faktet. Por, ne kemi arë me qenë se jemi tuk e folur pikish për një jim që fletë për e ka shpikur teorinë relativitetit, ne tani duhet të ndryshojmë realitetin. Sepse faktet janë ashtë të të mërshme, ashtë kokë forta, sa që nuk duhet të ndryshojmë faktet, se së ndryshohen dot, por duhet të ndryshojmë realitetin.